Dhe do këndoje kur thoja unë këndo tani. Urgjent. Po më thoje ti mua. Po pra rrethi që po flisje pak më përpara, ça rrethi është ai? Si je gjendur tek ai rrethi? Ça histori është? Të pengon ndonjë gjë? Do të dalësh apo si je bërë pjesë? Si ndihesh aty? Po shef, do thoje gjithmonë. Po shefi, po shef, ça kënge do të këndoj? Hajde t'i pastroj çik këpucët. Pse nuk i ke shprehur më përpara këto para se firmosje kontratën, apo kishte pika të cilat nuk të lejoheshin rregullore për të qenë këtu brenda? Hm? Si je gjendur tek ai rrethi? Ke ndonjë gjë që do ta ndash? Si e ke përjetuar ti Kejsi këtë procesin këtu brenda? Të familjarëve, si je gjendur? Të kanë munguar? Na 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 aq sa të kanë munguar dhe ty, më kanë munguar dhe mua. Të kanë munguar vërtet? Aq sa të mungon familja jote, aq mungon dhe mua ime. Shumë bukur. E gjete burrërinë këtu brenda? Ke kuptuar ndonjë gjë tjetër për veten tënde? Imiton shumë bukur atë Brikenën, më pëlqen shumë. Rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë dhe një qëllim të gjithë atje duke u betuar Nuk e di më vazhdimin, ë? Nuk e mbaj mend, me thënë të drejtën. Të bëj kot të fus fjalë të kota në himnin e flamurit nuk bën. Për momentin Jo, ideja që duhet ta kishe mbajtur mend. Nuk e mbaj mend nga ngarkesa e madhe këtu. Oh, ke shumë ngarkesë. Të fus fjalë të gabuara ke himni i flamurit. Ke shumë ngarkesë, po ç'ke bërë ti këtu? Kam fjetur shumë gjumë, kam fjetur shumë gjumë edhe nga ky 8 së dyshi po më rikthehem. Ke bërtitur gjatë gjithë kohës baba baba mama mama m m v b b v. M m v m m v Ma i madhi vend baba! Edhe të thuash po shef kur flas unë, more vesh. Ça kënaqësie ti. Po shef. Të bën të ndihesh më i madh, më i ditur, më i zgjuar. Po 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 po. Ë? Apo me më shumë kile. Të thash dhe një gjë dje. E di si dëmtohet njeriu i lig? Mhm. Njeriu i lig dëmtohet vetëm nga mirësia dhe nga blloku, t'ia lësh si. Po, po ti ça je duke bërë, duke ndarë mirësinë në këtë moment?